Ajo që neve si umet, si musliman, në intereson brenda këti vendit tonë. Dhe se si të te i kalojnë situatat jotë kanshme dhe jotë mira që manifestohen në veprimet tona, kashi ignorantëve për muslimanëve dhe atyre që me zi presin den dhe një gabim për muslimanëve pas të avojnë te më dite. Përqarja mes muslimanëve në lidhe me Ramazanin jep një pashir jotë mirë, jotë kanshme të umetit islam kashi tjerëve. Dhe këtë qeshte hoxalarët fillimisht, pasaj edhe gjemati duhet të mundohen të kuptojnë dhe të kemë qartë dhe të kontribuojnë se cilit për të evituar atë dhe për të kejtë kaluar si fenomen. Dhe këtë fenomen përcëritet çdo vjet me fillimin e Ramazanit. Debati i parë që vjen mes muslimanve, kur do të agjërojnë? Me Takvim apo me Saudi? Edhe kryon spaku një avë muhabet me zëgjëmatit. Edhe është njëra për qeshtjeve që e para duhet të mësohemi që t'jeni zemërgjan në këtë mesele. E dyta, se cilit kontribon që agjërimi muslimanve tjetë fillimi i përbashkët. Pasi që argumentet fetare që në mësojnë neve me fillu Ramazanin me hanë, me parin e hanës, dhe kjo është argument fetar i sakë dhe s'ka dyshim te, të mundohemi t'ja bashkangjisim edhe argumentin e dy fetar që t'agjerojnë kër agjerojnë muslimanit. Edhe dilema që ngritën këtë çështje se Takvimi, Bashkia Islame, Turkia, se këshirin këtë punë me hanë, për e matin, me kalkulime astronomike, dhe se kjo është gabim, këtë kjo qëndronë. Mirë po nuk duhet të harrojmë se si t'jeni, ashtu i keni. Dhe kjo më tepër është thirrje që na muslimanët të udhëzohemi, të punojmë për udhëzimin e muslimanëve, të vetëdijsohemi, të dimësojmë argumentet fetare, pastaj duke u pastru na, duke u rregulluar na, inshallah Allahu pastaj e rregullon edhe udhëzimin tonë. Edhe vjen në atë vend ata që e meritojnë dhe ata që e kanë gajle dhe mundohen këtë punë ta bëjnë si ibadet, jo vetëm si detyrë dhe obligim institucional që e ka. Edhe atër dhëtë eliminohet dilema edhe dhëtë eliminohet kërit. Edhe pse, edhe ku ka njerëzi që dali me shiku hanën me sy, edhe ati ka njerëz që dali dhe bëjnë polemika edhe kundërshtime. Sepse, zakonisht, në çdo shoqëri ka njerëz të cilët dëshirojnë kundërshtojnë për të bëtë njafshëm. Është një fjallë arabe e njërë, khalif të oref. Kundështë rejtin, rendit, bo është i njërë. Edhe kur dikush së mundet më udalu me diturin që ka, me kontributin që jetë, me suksesin, atër mundohet kek meselet, me i kundështu edhe kështu a i me dalë shesh si njëri i ditur, apo njëri me vderë, e njëri me përshë. Dhe kjo, mas shumë tje dëmton, dhe më thonë, levizjen, e hoxalarve dhe gjemati që mund që mundohen me ngritë fjallën Allahot dhe me përhapë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se deri sa para 10 viteve, përhapje sunetit ishte krenari dhe nderë dhe ishin të daluar si njerëzit të devoshëm të ditur dhe që kanë gari në fesë, sot me të madhe flitet sa ata me zvedje së të mirën veshtë e paramendo me tjerë sa mundë në mund marrë veshtë. Edhe kjo, nëse dëmton, dikene dëmton rrugën e përhapjes të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëre, hisedar në këtë dëmtim jemi gjithna. Hisedar në këtë pengesi jemi gjithna. Dhe për këtë shkak duhet mas paku, kemi tolerancë këtë mesele dhe asesi të akuzomi, po e mira e të mirës është që të mundohemi të gjithë së bashku dhe të gjithë të bëjt presionet e duhura, si pas regullave dhe metodave të sakta, që të fillohet agjërimi në mënyrë të saktë. Sepse shpeshherë lind fanatizëm, nuk lind dituri. Për shembull, si vjet, nëse themi na se duhet me fillu Ramazanin me pamjen e hanës, doli Saudia se ka pa shtunën hanën. Doli Jemeni dhe bregu i Fildisht që e ka pa hanën. Atër na patitë veç me Saudia, po ku të shifët hana? Regullisht ku të shifët hana?
Edhe pse ne exagjerojmë, pse ka po Jemeni hanën e se ka po Saudia, në më kemi problem me perceptimin, kuptimin e meseles. Dhe për këtë shkak, kur të jemi gjanë dhe kur të mundohemi të zbatojmë regullë në hadithin e dytë, e somë jo me të sumu në agjeroni kur të agjeroni musliman, të i kalot kje situatë dhe japin për shtypjen e kompaktibiliteti, dhe më kur jemi të gjithë kompakt edhe të përbashkët, edhe kjo manifeston forës para tjerëve.